Qeveria suedeze lart e vlerëson punën e prokurorisë speciale publike. Vazhdimi i hetimeve të drejtanishme akuzat dhe raste duhet të sigurohen, ka transmetuar ambasadori suedist në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Mats Stefanson në takim me prokurorën speciale publike, Katica Janeva dhe bashkëpunëtorët e saj. Si shkumtuan nga ambasada suedeze, Stefanson ka theksuar se Suedia dhe vendet tjera të Bashkimit Evropian nga afër i ndjekin hapat të ndërmarra për ndryshimet e ligjit për prokurorinë publike, me të cilët prokuroria speciale publike do të bëhet pjesë e përhershme e sistemit juridik në Maqedoninë e Veriut dhe në të ardhmen do duhej gjithashtu të ketë mandat të zgjeruar për veprim me raste tjera të korrupsionit në nivel të lartë. Ambasadori Stefanson ka përshëndetur ndryshimet pozitive të cilat ndodhën periudhën e fundit në vendin tonë dhe ka theksuar se ende ekziston nevojë më e fuqishme për ballafaqim me korrupsionin në nivel të lartë dhe për hulumtime të indikacioneve të shumta për kishpërdorim të fuqisë, të cilat dalin nga komunikimet e përgjuara. Në këtë kontekst, Prokuroria Speciale Publike duhet ta mbajë rolin e saj vendimtar përmes sigurimit të kapaciteteve dhe pavarësisë së saj, sepse ka ndikim të qartë ndaj perspektivës së Bashkimit Evropian në Maqedoninë e Veriut. Partitë politike dhe kuvendi duhet ta zgjidhin këtë çështje me urgjencë të madhe, ka porositur Stefanson në takim me Janevën.